A ke pyetur veten ndonjëherë përse agjërojnë muslimanët? Përse miliona njerëz në mbarë botën heqin dorë nga ushqimi, pija dhe marrëdhëniet intime që nga agimi deri në mbrëmje, madje për një muaj rresht? A është kjo thjesht një traditë apo ndonjë sfidë trupore apo diçka shumë më e thellë se kaq? Përgjigjen e kësaj pyetjeje do ta jap pasi t'i bëj disa pyetje tjera të rëndësishme. A ke menduar ndonjëherë përse jemi krijuar? A jemi krijuar thjesht vetëm për të ngrënë, për të pirë, për të jetuar disa vjet e pastaj të vdesim pa ndonjë qëllim? A ka mundësi që kjo gjithësi e cila është krijuar, është ndërtuar në mënyrë aq të përkryer të jetë pa ndonjë qëllim? A ka mundësi që krijesa më e veçantë, njeriu, të mos ketë kurrfarë qëllimi në krijimin e tij? Pa dyshim që jo. Përgjigjen në këtë pyetje na jep Kur'ani në mënyrë shumë të qartë. Zoti na ka treguar në Kur'an se e ka krijuar njeriun vetëm për ta adhuruar atë, për ta adhuruar Zotin pa i shoqëruar asgjë në adhurim, pra pa i bërë ortak atij. Kësaj thirrjeje hyjnore i kanë qëndruar besnik vetëm muslimanët edhe pse gjithë profetët përgjatë gjithë historisë gjithë kanë ftuar vetëm në adhurimin e Zotit një. Pra kjo ka qenë thirrja kryesore e gjithë profetëve. Pa dyshim që Islami është feja e gjithë profetëve, që nga Ademi e deri te Muhamedi, paqja dhe bekimi i Allahut qofshin mbi të gjithë ata. Përderisa jemi krijuar të adhurojmë vetëm Zotin, atëherë si ta adhurojmë atë? Zoti na ka treguar këtë përmes profetëve të tij, duke na dërguar pra profetë dhe libra të shenjtë. Aty na ka treguar mënyrën se si duhet ta adhurojmë atë dhe si të afrohemi te ai. E tash t'i kthehemi pyetjes kryesore, përse agjërojnë muslimanët? Muslimanët para së gjithash agjërojnë sepse agjërimi është urdhër i Zotit. E a ka më mirë se sa t'i bindesh urdhrit të krijuesit tënd? Ai që është rob i Zotit, i bindet Zotit, ai është njeriu më i lirë, është i pavarur nga krijesat, sepse ai nuk adhuron as njerëz, as gurë, as engjëj e kështu me radhë, e adhuron vetëm krijuesin e vet. Kjo është ajo liria e vërtetë. Pra të jesh rob vetëm i krijuesit tënd, edhe në fakt vetë agjërimi e ka këtë kuptim, sepse agjëruesi ndalet edhe nga gjërat e lejuara, nga ushqimi, pirja, nga nevojat e përditshme, për shkak se duhet ta dëshmojë se ai është në gjendje t'i ta mposht vetveten, nuk është skllav i dëshirave të veta, pra i len edhe gjanat e lejuara vetëm për t'iu bindur urdhrit Zotit dhe për ta ushtruar veten t'i kundërshtojë dhe t'i mposht gjitha dëshirat e veta. Pra kjo është liria e vërtetë. Cili është qëllimi i agjërimit? Përgjigjen e kësaj pyetje na tregon Zoti në Kur'an kur thotë o besimtarë, juve ju është bërë detyrë agjërimi, siç ishte detyrë edhe për popujt e mëparshëm që të bëheni të devotshëm. Pra, qëllimi i agjërimit është arritja e devotshmërisë, afrimi me Zotin e plotfuqishëm. Nga ajeti i mëparshëm e kuptuam se gjithë popujt e kishin obligim agjërimin. Pra gjithë profetët dhe popujt e tyre e kishin obligim të agjëronin. Agjërimi na mëson të japim, të kujdesemi për njëri-tjetrin dhe të jemi falënderues për dhuntitë e Zotit. Çfarë e bën muajin e agjërimit Ramazanin kaq të veçantë? Ajo që e bën të veçantë Ramazanin është se në të zbriti Kur'ani, shpallja e fundit e Zotit drejtuar njerëzimit. Por, çka e bën Kur'anin kaq të veçantë? Kur'ani nuk është thjesht një libër, ai është fjala e Zotit fuqiplotë. Është fjala e Allahut. Kur'ani sfidoi njerëzimin që nga zbritja e tij që të sillnin qoftë edhe vetëm një sure, sikurse suret e tij, sikurse kaptinat e tij, por askush nuk mundi ta bëjë një gjë të tillë. Kur'ani nuk ka ndryshuar që nga zbritja e tij e deri më tash. Pra, mbi 1400 vjet nuk ka ndryshuar as edhe një shkronjë e vetme. A e dini se miliona njerëz e dinë Kur'anin fjalë për fjalë, madje edhe shumë fëmijë? A nuk është kjo një mrekulli në vetvete? Kur'ani që ka zbritur para 1400 vjetësh sfidon njerëzimin me ligjet e përkryera të tij në çdo aspekt të jetës. Madje në të ka edhe shumë ligje, shumë fakte shkencore, cilat janë zbuluar shumë shekuj pas zbritjes së Kur'anit. Pra, kjo dëshmon qartë se Kur'ani nuk mund të jetë një fjalë e një njeriu, por është fjala e Zotit fuqiplotë. Disa njerëz pretendojnë se Kur'ani është fjala e Muhamedit, paqja qoftë mbi të. Por si mund të jetë kjo e vërtetë kur ai nuk dinte as shkrim e lexim? Si mundet një njeri i pashkolluar të sjellë një libër që sfidon mendjet më të ndritura të historisë? Pra, pa dyshim, Muhamedi është i dërguar i Zotit. Ai nuk kërkoi pushtet, nuk kërkoi asnjë të mirë të kësaj dunjaje, madje u persekutua, u dëbua nga vendlindja e vet, por asnjëherë nuk hoqi dorë nga thirrja e tij. Pra, kjo dëshmon se ai ishte vërtet një i dërguar i Zotit. Andaj të thërras edhe ty, që ta lexosh vetë Kur'anin, sepse do ta zbulosh të vërtetën dhe do ta kuptosh qëllimin e krijimit tënd. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصمه ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون.